do pajtime kur kemi shku për para, ata familjarët vuqin për me u shku njerëz me kapusht madha, vëdinë. Edhe di një moment, ishim bukur, një kepi gjonë, në një pajtim trom, edhe u bo dy natë, sa i spajtuar, tha mu veç nëse më vjenë Ramush Haradini, tha e fali këtë farë, këbahati. Qëtë përmdo këtë kë, për dënë me pasën vërë hujnë, në kuqin të i rejnat, i të vindu, për ato fjallë, që ve, në gjë, për koncept partis, jo për studio televizion, e kam fjallën për koncept partis. E njof këtë shkencën e të komunikuarit, dhe du të me bo shumë kujdes, mos me i fy njerëzit, kur që jam një integriteti profesionale, jo, i dha konotacion fyrë në aspekt të profesionit, dhe angazhimit që kam pasë, në thash, për qështje ushtarake dhe për qështje të kontributit, në një heku kapelën, por për qështje të dialogut, vetë Zoti Kuqe ka negociuar integrimin e sërve dhe drejtësi. Ma ka delegu mu vazhdimin e procesit. Ma ka delegu mu vazhdimin e procesit. O të ka tregu të? Po, në drejkull, po. E shkruin me përzi ali përdrimja të Agim Ramadanit dhe recensjon bona unë. Dhe mbajta në uniform ushtarake në bibliotekë. Dhe askush më thatë lumë, tjeshe shumë nivel për recensioni, pa askush më thatë lumë, për dhe ke ehe, qyshti, ehe, qyshti, në të kuptimin, se qyshti u shtarakët, ju zdi një shkon letërës, ja, shkon shkenca, diplomacia, ato, une në Anglinë, Akademitë Mbrojtjes, në negociata, kom dalë në atë nivelin e tretë, që ishin më të mirë, dhe kom marë pjesë vesh me asistu, kur negociojnë Libi, në të ku. Po, prandaj nuk du të me bo kujdes. Sa i përket qështjeve, jo, së pëmena me këto, po zhoj i dha konotacion. Po e shëtë që e kesh kuptu. Pa kranësi kjo, se na dim kush jemi kush, jemi njerë të përzgjedhur nga vota qytetare, unë jam i Sen Berisha, misionin jetësore kam kry. Si student, si luftar, si oficer i ushtrisë, dhe më thonë është në nëshkrim janë projektin e forcave. E që a mundet mu kërku logarim ma shumë nga Sen Berisha, apo nga Hajreddin Kuqi, Enver Hoxha që kanë qenë vetë në proceset të dialogu. Hajreddin Kuqi dhe Enver Hoxha dhe gjitha e plejodë që kanë bon këtë shtetë prej para luftës, të turë në 96 kom sunë për Hashim Thaqin që dhe tjetë në kryitu që kësë. Dhe ato nga sekretarja ambasadës Amerikanë në Tiranë. Turë në 96? Turë në 96 në Tiranë kemi qenë. Ka pasë dhe dëshmitarë tjerë që sot janë në politike, në skene, në analiza, ju vjenin, kanë si karakterit nuk e thujnë. Por atëherë kemi mësun nga sekretarja ambasadës Amerikanë. Shkojmë tutje, edhe Hajreddin Kuqi, Enver Hoxha, gjitha e plejadë njerëzve, e kanë dhonë kontributin e vetë dhe e kanë lonë gjurë me në historikë. Mirë, Zoti Berisha... E kanë siel Kosovën... Se më bëjmë historisa të shpo... Ja, ja, ka dalje, ka dalje. A mija përgjigje konkrete? Këtu ku jemi sëtë. Zoti Berisha, a mija përgjigje... Atë Kosovën dhe në 2019. Zoti Berisha, a mund të mija përgjigje konkrete? A me ndonë, Zoti Pëzhari e tha që partia demokratike është, po themi, ka dhënë qëndrimet e veta ndonjëherë për procesit. Po shpeshherë është dukur që pas ambasadorit amerikan dhe pozicionimit të tij në raport me veprimet në veri, është pozicionuar edhe PDK-ja dhe LDK-ja dhe AK-ja dhe partitë. Po, më shumë të drejtë. Sepse Partia Demokratike ka udhëheqë një proces politik që ka sjellë deri këtu ku jemi. Te pavarësia, te njohja mbi 100 shtete, domethënë shtete kryesore, po flas tash se këtu ka shtete ndryshme, ka edhe ishë me ka 3000 banorë që është sedantori i Kombit të Bashkuar dhe te përmbyllja mozaikut të institucioneve shtetërore me formimin e ushtrisë. Ju i dini qëndrimit të shtetit Albin Kurtit, që zbeson në proces, që s'do të ketë pavarësi, i keni pa, i kam qëtu me zonë, se do një avlëshoj, që zbeson se du të bëhet ushtri e Kosovës, e tjera tjera, që zbeson se edhe Amerika... Maja përgjigjen konkretë. I lojmë këtu. Takur. Me 2013, artikulli 35, i bashkimit e Europian i ka 3 kushte për Serbinë. Njohjen, ndryshimin e kushtetus dhe normalizimin e raporteve. Me 2013 janë sjell 39 marrëveshje dhe janë ratifikuar në kuvend. E kanë kaluar procesin kushtetus të ratifikimit në kuvend. Dhe si tila mon nuk e penalizojnë kryeministrin. Sepse e kanë fuqin e votës qytetare. Një prej tyre është ndodhë është që në gjykatë kushtetuse, ka qenë asociacioni, edhe ajo në 2015 është krejë, është vesh nga kompetencat ekzekutive, dhe kam betë një EQS zakonshme, si që kemë. Pse nuk e themeleqet, Zoti Berisha, se ajo në 2015 në ka ndodhë? Pro, kjo është qëndrimi partijës demokratike, jo po punë e partijës demokratike. Po flasë për kone përndit, sepse... Ka orë kurte dhe filloj reformatimi dialogu dhe i marveshjeve. Blokata e shtatuarit në instëni. Arrestimi Matiqit, marveshja për energjin, sot, ZRE dhe elektroseveri, me bo me pas konflikt një qka, e zhjith problemin Kosova, po du më thonë, Kecja, kur do keku, problemin e zhjith bashkimi Europian, jo ZRE. Pro, është jasë zonës energetike, të ke kjo zoja kusari, dhe Kosovës.
Pra është kompetencë e Bashkimit Evropian. Kjo është shkelja parë kushtetuese. O zoti Berisha, a më jep kështu përgjigje konkrete sepse po i futem në historisë dhe po thuaj çfarë është bërë në të kaluarën. Po flas. Jo, jo, të kaluarën është tash. Çeveri. Tani. Kushti tjetër pasaportat. Para 2 vite kthenë në 22 shitni deklaratat tona.